Mbyllisyt. Mbyllisyt dhe merë frymë thellë. Merë frymë thellë me barkë. Mbaj një moment. Dhe liro. Liro e frymën krejtë. Dhe ndjej një val relaksimi në gjithë trupin tëndë. Merë pra frymë thellë. Merë frymë thellë me barkë. Baj një moment. Dhe liro. Liro e frymën krejtë. Dhe ndjej një val relaksimi në gjithë trupin tënd. Dhe lësho ngadalë në zemrën tënde. Vazhdo të marrësh frymë thellë. Ngadalë normalisht brenda dhe jashtë. Dhe ndjej një moment, ndjej e zemrën tënde. Lësho në zemër. Ndjej e dashurinë, brenda teje. Ndjej e zemrën tënde. Prano me dashuri. Ndjej e fuqinë e saj. Ndjej e forcën e zemrës tënde. Ndjej e jetën. Ka jetë brenda teje. Ndjej. Lësho pak më shumë. Shijoj e zemrën tënde. Ndjej e dashurin. Lësho, relakso në zemër. Dhe ndjej e falenderim. Falenderim për këtë jetë. Jeta të ka bërë një dhuratë. Ndjej. Ndjej e falenderim për dhuratën e jetë. Ndjeje dashuri. Ka dashuri në zemrën tënde. Është energji. Ka jetë. Që buron dhe buron dhe buron. Pa fund nga zemra jote. Futu pak më thellë dhe ndjeje dashurinë e madhe, ndjeje jetën, ndjeje pasionin e zemrës tënde. Në zemrë ka mall për të jetuar, ka mall për dashurinë, ka mall për burimin. Sa mall ke në zemrën tënde ndjeje. Dhe kujto, kujto unë zemë, ti je një shëruës, ti je një shëruës, është një aftësi në zemrën tëndë, që gjithmonë e ke patur, në zemë, ke aftësi. Të shërosh jetë, të ngresh jetë, të gjallërosh jetë.
nos é. Zioia chorou assim branda até. Zioia chorou assim branda até. Tani, nos é brandando. Qua chorou assim branda até. Imaginou. Tandro só se ieta, né, de coitietra. Fies se polidas. Me borim. Me das chorim. Të shërosh një jetë, ndjeje, si do ndjesh. Si do ndjesh, të shëroje një jetë, ndjeje tani në zemër, sa e madhe mund bëhe zemra jote. Dhe lësho. Lësho tani edhe më thell. Lësho edhe më thell në hapësir. Ndjej hapësirën brënda tej. Dhe rreth e rrotull tej. Lësho krejt në hapësir, futu thell e më thell, ndjeje hapësir, infinita, ka hapësir pa fund, rreth e rrotull teje, ndjeje. Lësho krejt dhe ndjeje trupin si shkrihet krejt me hapësirë. Lësho pak më shumë dhe ndjeje frekuencat rreth rrotull teje. Ka frekuenca pa fundë. Frekuenca harmonik, frekuenca dëshurie, frekuenca të një jetë të rë, frekuenca shërim, frekuenca mbi frekuenca, gjithë shka është e lidhur, ndjeje lidhjen tënde me to, dhe futu edhe më thell, lundron hapësir, sa largë mund të shkosh, sa thell mund të futesh, ndjeje. Dhe në këtë moment ndjej rreth rrotull tej, ndjej një energji të madhe rreth rrotull tej. Dhe lidhu me ta, ndjeje lidhjen tënde me ta, burimin, thirrje. Ndjej një energji të madhe rreth rrotull tej, e thirre burimin, ndjej e lidhjen tënde me të, thirre në këtë qast. Ndjej e lidhjen tënde me të, shkriju krejt me të. Ndjej e lidhjen tënde. Ndjej e lidhjen tënde me gjithë shka, dhe bëu gjithë shka. Një me burimin, një me krijimin, bëhu një me gjithçka, ndjeje lidhjen tënde me burimin, ndjeje lidhjen tënde me ta. Lësho në të, dhe ndjeje dashurinë e madhe,
që mbështjell gjithë trupin tënd. Është dashuria e burimit. Është këtu me ty. Është këtu me ty. Ndjej. Dhe gjej tani me mendjen tënde. Gjej frekuencën e shërimit. Gjej e frekuencën që shëron. Gjej e me mendje. Dhe lidhu me ta. Me zemër. Ndjej e me zemrën tënde. Ndjej e frekuencën e shërimit. Ndjej e me zemër. Ndjej e dashurinë. Në zemrën tënde ndjej. Dhe tërhiqe me zemër. Tërhiqe me zemër frekuencën që shëron. Tërhiqe dashurinë. Tërhiqe shërimin. Tërhiqe me zemrën tënde. Dhe ndjej. Ndjej dashurinë në zemër. Ndjej dashurinë e madhe, e madhin që ke në zemrën tënde. Ndjej dashurinë. Dhe tërhiqe frekuencën e shërimit, tërhiqe me zemër. Ndjeje si afrohet, afrohet, afrohet. Afrohet, afrohet edhe më shumë, tërhiqe me zemër, ndjeje. Ky është momenti. Ndjeje si afrohet, gjithmonë më shumë, afrohet frekuenca e shërimit, afrohet, afrohet me zemrën tënde. Afrohet, afrohet dhe depërton tani në zemrën tënde. Depërton në zemrën tënde ndjeje. Ndjeje frekuencën e shërimit në zemrën tënde. Wow. Frekuenca që shëron është në zemrën tënde. Ja dole. Është në trupin tënde. Dhe tani? Tani është momenti. Meri duart. Dhe fërkoj pëllëmbët me njëra tjetrën, me lëvizje rrethore nga dalë. Dhe pastaj, shtypi pëllëmbët me njëra tjetrën, dhe largoj nga dalë pëllëmbët nga njëra tjetra. Largoj nga dalë pëllëmbët nga njëra tjetra. Dhe ndjej energjinë. Ndjej energjinë e hapësirës. Rreth duarve të tua. Në hapësirë. Ndjej vëllimin e hapësirës. Midis tyre. Ndjej energjinë midis duarve të tua. Dhe tani tek sa ndjen energjin, meri duart dhe lëvizi nga dal, drejtoj nga dal pëllëmbët, mbi trupin e personit. Ose mbi foton. Dhe tek sa ndjen hapsirën rreth duarve, vendoste vëmendje në zemrën tënde. Dhe hape zemrën tani. Hape zemrën tënde. Ndjeje zemrën si hapet dhe ndjeje energjinë e shërimit. Ndjeje dashurinë si rjedh. Rjedh nga zemra jote te kratë e pëllëmbët. Dhe shkon. Drejt trupit të personit përballë. Ndjej energjinë e shërimit, si rjedh, nga zemra jote, të kratë, të pëllëmbët, dhe nga pëllëmbët e këfushë e energjisë të personit përballë. Dhe po e shëron, po e rigjeneron, po e ristrukturon, po e transformon komplet, në shëndet të plot, energjinë e personit përballë. Bekoje këtë krijesë, me shëndet të plot. Bekoj këtë krijesë me shëndet të plot dhe thirre, thirre burimin tani. Ndjeje më shumë në zemrën tënde të kratë pëllëmbët, energjia.
rreth trupit të personit. Thirë burimin, sa e madhe mund bëhet zemra jote, sa dashuri mund të japësh, imagjino, po transformon një jetë. Ndjehu i fuqizuar, po fuqizon një jetë, ndjehu i bekuar, po bekon një jetë, dhe ndjehu i plot, e gjithë jetë është e plot. Lejoje zemrën tënde të përgjigjet, të hapët. Ndjeje dashuri, sa shumë dashuri që ke, për personit përball jepi dashuri. Shiko vetëm shëndet, imagjinoje në shëndet të plot. Imagjinoje në shëndet të plot dhe dërgo dashuri, dërgo në këtë moment. Dërgo nga zemra jote, lejoje zemrën në këtë moment të hapë. Dhe dërgoj dashuri. Dërgoj dashuri. Ndjej dashuri brenda teje dhe rreth rrotull teje. Ndjej një dashuri të madhe dhe pa kusht. Ndjej me mua. Ndjej energjin si kalon nga zemra, ndjej energjin e shërimit si kalon nga zemra, te krahët, te pëllëmbët e duarve dhe te fusha e personit përballë. Dhe ndjej energjin tënde si ngrihet lart dhe falendero. Falendero se krijimi është i plot dhe shërimi ka ndodhur. Jepi fuqi qëllimit tënd, besote e panjohura. Lejoj energjin të lëviz brënda teje dhe rreth rrotull teje. Ndjej energjin si kalon nga zemra, te pëllëmbët, te fusha e personit përball dhe i ristrukturon, e transformon në shëndet të plot. Ndjeje dëshuri, si kam bështjel gjithë zemrën tënë dhe gjithë trupin tënë. Ndjeje dëshuri, si zmadhoa dhe zmadhoa të akoma më shumë. Dhe ju kam bështjel të dyve, edhe ty dhe personin përbal. Dëshuri, ju kam bështjell. Ju përqafon në dashuri, në shëndet të plot. Imagjinoj, shërimi ka ndodhur. Energjia që rrjedh nga duart e tua, nga zemra jotë, tashmë e ka shëruar, e ka ristrukturuar, e ka harmonizuar të plot fushë e personit përball. Ka shëndet, ka lumturi, ka paqë në zemrën tënde dhe në zemrën e personit përball. Ndjeja zemrën personit përball. Dhe lejoje zemrën tënde ti flas. Lejoje zemrën tënde ti flas zemrës së personit përball. Ndjeje dashuri, si u bashkon në dashuri. Jeni një energji, një jetë, në shëndet të plot, në dashuri.
krijimi ka ndodhur. Zemra e di, ka ndodhur, ja dolë, ja dolë plotësisht. Zemra e di. Shikoj zemrën. Ndjej zemrën e personit përballë. Ushqeje me dashuri. Ndjej si ndjehet e plot me dashuri. Ndjej trupin e personit përballë. Si ndjehet në shëndet të plot, në fuqi, në gjallëri. Wow. Në shëndet të plot. Ti je shëruesi. Ti je shëruesi. Dhe jeta të përgjigjë sot. Ja dol. Falendero. Dhe shiko vetëm shëndet. Thire burim çdo ditë. Dhe shiko vetëm perfeksion. Dhe ndjeu. Ndjeje frymëzimin brenda te. Jeta të bëri një dhuratë sot. Tani ka ardhur momenti jot. Meri duart dhe ato pëllëmb, drejtoj të zemra jot dhe të gjithë dashurin që dhe. Tani jepja vetë gjithë dashurinë që dhe. Jepja vetës. Jepi vetës gjithë dashurinë, gjithë shërimin. Është momenti jot. Dhe bekoj zemrën tënde të bukur. Shpirtin tënd bekoj për përpjekjet e tua. I kënaqur me përpjekjet e tua. Dhe jepi vetës dashuri. Dhe dorëzoja këto përpjekje tani. Një mendje e më të madhe. Dhe lejoje ta sjell në mënyrën më të mirë për ty dhe për gjithë të tjerë. Ja dol. Njeje jetën brënda te. Dashuri, shërim. Ti je i fuqis. Sot fuqizove një jetë. Jepi vetës dashuri. Jetë dhe ndjeje trupin të gjallë. Bekoje zemrën tënde, shpirtin dhe mendjen tënde. Në liri. Dhe lësho një bekim. Dërgo një bekim nga zemrë. Që të gjithë ata që ka nevoj për shërim të shërohen. Dërgo një bekim. Që zemra të hapë. Trupa të shërohen. Jetë të transformohen. Dërgo një bekim. Dhe në këtë moment,
pranoj tani bekimet. Pranoj gjithë bekimet. Pranoj në zemrën tanë dhe ndjej si vinë për ty. Bekim, bekim, bekim pa fund. Dhe ndjej e zemrën si mbushet plot. Ndjej e trupin të gjallë. Bekim, bekim, vin për ty. Diçka e mrekullueshme po ndodh tani, pikërisht tani. Muzikesh dhe falendero. Ja dol. Ja dol. Tani nga dal, nga dal. Kur ti jesh gati, mund të hapësh sytë në një botë të re, si njeri krejt i ri.